Pas 8 orës shkëmbim zjarit, forcat rënea ekzekutuan mëngjesin e së shtunës në banesën e tij 62-vjeçarin Ramiz Muçollari. Mbrëmjen e së premtes në fshatin Qesarak të Maliqit, Muçollari plagosi me thik bashkëshorten e tij, Pëllumbesha Muçollari, dhe më pas goditi me sende të forta në kokë djalin Kamber Muçollari, të cilën ndodhe në spital. Pas plagosjes së dy fisht, Muçollari u mbyll në banesë. Pas ngjarjes, policia rrethoi banesën e 62-vjeçarit dhe i bën thirrje të dorëzohej, por ai nuk u bind, ndërsa ka qelluar me armë në drejtim të efektive. Nisur nga rrezikshmëria e tij e lartë, situata u morën kontroll nga forcat rënea. Përgjatë natës, forcat speciale i kanë bërë thirrje të pandërprera për të dorëzuar, por 62-vjeçari nuk është bindur dhe ka vijuar të qellojë me armë zjarri drejt policisë. Sipas policisë, në mëngjes forcat rënea kanë mundur të hyjnë deri në katin e dytë të banesës së Ramiz Muçollarit, i cili ishte ngjitur në Papafingo, dhe ka hapur zjarr në drejtim të forcave speciale, duke rrezikuar seriozisht jetën e tyre. Mes Muçollarit dhe forcave speciale ka pasur shkëmbim zjarri për rreth një orë, dhe si pasoj ka humbur jetën 62-vjeçari. Mësohet se Ramiz Muçollari vuante nga probleme të shëndetit mendor dhe kurohej prej 20 vitesh. Së fundmi gjendja e tij ishte përkeqësuar. Të premten 62-vjeçari ka pasur një vizitë në spitalin psikiatrik dhe mjeku ka kërkuar që të shtrohej. Për këtë arsye, kur ka mbërritur në mbrëmje në banesë, ka nisur dhe konflikti me familjarët e tij, pasi Muçollari nuk ka pranuar të shtrohet në spital. Ngjarja në fshatin Qesarak ka tronditur banorët, që një tregojnë se kanë dëgjuar të shtënat përgjatë gjithë natës. Po në çfarë filloi të qellonte? Ore është 11 natës. Po, si s'më thanë, ata që janë më afër. Kështë godi të soqen me ti, ku të birë me qytë të armë, se ti ishte. Pasaj fi morale, do ditet. A ishte personi dhunshëm, i rikhte familjarët? Jo, ka qenë shumë i qetë, ka pasur shqetësime në përpara, ka pasur shqetësime, me ndore. Po, bërë 60 përpara, pas ishte mirë, më po ishte bante. Shqetësimi fundit ka qenë tashi në fund fare, përse ka pasur dhejmë. Në spitalin e Korçës po marrin shërbimin mjekësor, bashkëshortja dhe djali 62-vjeçarit, të cilë ndodhen jashtë rrezikut për jetën.